Askush nuk e zgjedh dot fqinjin e tij. Shqipëria e Greqia nuk bën përjashtim nga ky përcaktim. Marrëdhëniet e tyre janë karakterizuar nga uljengritje, pa arritur asnjëherë vendosjen e një ekuilibri që çon në pranimin e tjetrit me të mirat dhe të këqijat. Dy vendet synojnë të lënë pas të shkuarën konfliktuale e të zgjidhin çështjet e mbetura pezull, duke bërë ndoshta për herë të parë kthesën e madhe. Por si e shohin grekët fqinjin e tyre? Gazetari i televizionit RT, Nikos Meletis, i cili ndoqi së bashku me shumë kolegë të tjerë takimin e ministrit jashtëm grek Kotsias me homologun Bushati në Tiranë, ka bindjen se era e ndryshimit ka nisur të frymë. Marrëdhëniet dypalëshe përveç vështirësive që kanë hasur në vitet 1990, në përgjithësi janë të mira. Probleme politike ka, ka probleme me shqiptarët që punojnë në Greqi, me minoritetin grek në Shqipëri ka ende probleme. Besoj se me dëshirën e mirë edhe të Shqipërisë edhe të Greqisë, do të përmirësohen marrëdhëniet. Për Stavri Dajon, doktor i shkencave historike në Universitetin Aristoteli në Selanik, zgjidhja e mosmarrveshjeve është në interesin e të dy vendeve. Urtësia popullore thotë që më mirë të kesh një fqinjë të mirë sesa një vëlla të largët. Kjo bashkëjetesë historike, diakronike midis dy popujve, është një investim diakronik dhe një kapital i çmuar. Nëse do shtojmë edhe faktorët e tjerë për të cilat folëm më lart, e kuptoni që këto marrëdhënie do të ishin më shumë të konsoliduara, më shumë të çelnikosura dhe në interes të dy shteteve dhe dy popujve. Pa dashur të bëj analogji ose të bëj referenca ose pa dashur të jap mësime, do desha të kujtoj një konstatim shumë të rëndësishëm të Ismail Kemalit. Ismail Kemali ishte një diplomat elegant i cili për një kohë të gjatë shërbeu në parlamentin otoman. Ismail Kemali konstatonte në fillim të shekullit se interesat kombëtare të shqiptarëve përputhen plotësisht me interesat kombëtare të grekëve. Gazetari i Katimerinit dhe Skajit, Tasos Teloglu, që ka vizituar disa herë Shqipërinë për të bërë reportazhe e intervista, pranon se dy vendet nuk i kanë shpëtuar dot kurthit të propagandës nacionaliste, çka ka dëmtuar shpesh raportet mes tyre. Marrëdhëniet e sotme mes dy vendeve janë mjaft më të mira në krahasim me marrëdhëniet pas rënies së regjimit Enver Hoxhës. Përveç faktit se disa çështje të cilat ekzistonin dhe atëherë, ekzistojnë edhe sot. Si për shembull përcaktimi i kufive detar, çështja e propagandës që bëhet nga qarqet të caktuara në Shqipëri kundrejt Greqisë, si dhe propaganda disa qarqeve të caktuara në Greqi për sa i përket Shqipërisë së Jugut, apo edhe çështje që kanë të bëjnë me sjelljen e shtetit grek kundrejt emigrantëve shqiptar. Ka përmirësim, por nuk ka një zgjidhje përfundimtare. Denoncimi në gjykatën kushtetuese dhe shfuqizimi prej saj i marrëveshjes për kufirin detar të vitit 2009 riktheu klimën e tensionit dhe raportet Athin-Tiran hynë sërish në stagnacion. Pala shqiptare, në mënyrë të njashme, një vit më vonë e denoncoj këtë marveshje për arsye më shumë formale se sa esenciale, shu që kjo marveshje nuk kaloj as njerë nga parlamenti grek, nuk ka qenë në rendin e ditës nga parlamenti grek. Por, unë duha të theksoj disa elementë të tjerë. Si njëra palë, edhe pala tjetër është interesuar që të zgjidhë çështjen e përcaktimit të kufirit detar, sepse së pari kjo do të zhduk një pjesë të skepticizmit tradicional, diplomatik dhe politik midis dy vendeve, dhe e dyta, në nivel praktik utilitar, do të bëhet i mutur shfrytëzimi i rezervave të hidrokarburëve në këtë rajon në qoftë se ka të tilla. Jo rrethitisht alasion zonon. Përcaktimi i kufive detar bëhet në bazë të vendimeve të drejtës ndërkombëtare dhe të drejtës detare. Prandaj nuk mund të hyjnë nga dritarja mekanizma të tjera përveç atyre që parashikon e drejta detare, por mund të bëhen korrigjime. E ndjek shumë shtypin shqiptarët dhe më pëlqen shumë. Kur zoti Kotsias para disa javësh kishte folur në një intervistë dhe përmendi 12.000 lek, kjo nuk ka asnjë lidhje me çfarë do të humbas Shqipëria. Nuk humbet Shqipëria. Bëhet fjalë për vijen e mesme e cila do të jetë mes dy vendeve. Shqipëria ka tashmë 12 milje dhe në këtë pjesë ushtron sovranitet. Greqia ka 6 milje e vija mes tyre nuk do të ndryshojë. Thjesht do të zmadhohet hapësira ku Greqia do të ushtrojë sovranitetin e saj. Unë besoj që përcaktimi i kufirit detar ose marrëveshjet detare është një çështje shumë serioze dhe duhet trajtuar me seriozitet.
Në qovë se ka konstatimet të tila të një anshme nga njëra parti opozitare në Shqipëri ose nga partit të tjera opozitare në Greqi, unë besoj këto janë deklaratat cilat bën për konsum të thjesht partijak. Partia Demokracia e Re në Greqi është një parti e përgjeshme, ishte ajo parti që e inicioj marveshjen detare me Shqiprin dhe qëndrimi politik i majorancës opozitare në Greqi pra i Partisë Demokracia e Re është që kjo marveshje të përfundoj. Unë besoj dhe jam plotësisht i bindur dhe shumë optimist që kjo marveshje do të ketë të dy pal fituse, pra do të jetë një marrëveshje win-win. Pëllës fërës kemi si dëmosiografi në lamë një mësikës dhe pragmatisë. Shpesherë në gazetarët flasim për negociatat të fsheta, sepse ne pretendojmë që të jemi të pranishëm kur zhvillohen negociatat. Kjo gjë nuk bëhet. Negociatat e fsheta janë një tjetër gjë. Në momentin që të dy ministrit kanë arritur në një pikë të negociatave, sigurisht që do të informojnë edhe opozitën në Greqi, edhe opozitën në Shqipëri, të shohin për çfarë do të bien dakord. Greqia ka dhënë tashmë leje për kërkime hidrokarburesh në detin Jon. Këto leje janë në fuqi dhe janë bërë me bazën e vijës së mesme. Greqia nuk ka një problem të tillë. Të dy fqinjet duhet të gjejnë gjuhën me njëri tjetrin me dashamirësi dhe t'i adresojnë ata në një traktat të ri miqësie. Afro 3 vjet më parë, shefat e diplomacive Ditmir Bushati dhe Nikos Kodzias nisën përpjekjet për të diskutuar çështjet e nxehta, të cilat nuk ishin shtruar për zgjidhje. Negociatat e Kretës dhe ngujimi treditor në Korç ishin hapat e parë konkret të bisedimeve. Ndërsa takimi i fundit disa orësh në Tiranë përcaktoi piketat mbi të cilat do duhet të vijojnë bisedimet deri në hartimin e atij që është emërtuar dokumenti i partneritetit strategjik. Jemi në një procedurë e cila ka filluar me takimet në Kretë dhe në Korçë. Kjo procedurë ndërpre për arsye të autorizimit të cilin duhet ta jepte Presidenti i Republikës së Shqipërisë Zoti Meta, autorizim për Zotin Bushati në lidhje me negocimin e marrëveshjes së kufirit detar. Kjo procedurë duhet të hap rrugën për një marrëveshje të re fqinjësie, e cila do të zëvendësojë marrëveshjen e vjetër, si dhe për disa çështje që ngelen pa u zgjidhur. Mendoj se marrëveshja për kufirin detar është një marrëveshje shumë e rëndësishme edhe për Greqinë, edhe për Shqipërinë, duke patur parasysh eksperiencën e Kroacisë në antarësimin e Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian nuk mund të pranojë vende të cilat kanë të pasgjidhura kufit me vendet anëtare. Kjo çështje duhet të zgjidhet. Qëndrimet e të dyja palëve janë mjaftueshëm të ndryshme. Mendoj se një vështirësi e madhe e cila duhet të kapërcehet është vija e kuqe që kishte vendosur Shqipëria. Me këtë vijë të kuqe, dua të them vendimin e gjykatës kushtetuese. Përcaktimi i kufirit detar duket se është edhe kushti për heqjen e ligjit të luftës, që në të dy anët e kufirit konsiderohet një mbetje historike e që duhej të ishte eliminuar prej kohësh. Ky dekret normalisht duhet ishte shfuqizuar. Ligji i luftës është amplifikuar artificialisht për një kohë të gjatë dhe është trajtuar në mënyrë tendencioze nga historiografia e institucionalizuar e shtetit komunist shqiptar për më shumë se 50 vjet. Tani, siç e thash edhe më lart, me deklasifikimin e materialeve arkivore kemi terren të ri për të studiuar, kemi fakte të reja të cilat dalin në pa. Duat të shtroj në tavolinën e kësaj bisede disa nga këto element. Elementi parë është shpallja e ligjit të luftës nga qeveria kuislinge e Shqipërisë në vitin 1939, në verë të vitin 1939, i cili nuk ishte një ligj i thjesht lufte kundër Greqisë, por ky ligj prodhoi dhe efekte juridike të cilat kishin të bënin me konfiskimin e pasurisë së shtetasve grek në Shqipëri, me sekuestron konservative të pasurisë së palushme të shtetasve grek në Shqipëri, të cilat krijonin një atmosferë negative në marrëdhëniet midis dy vendeve, dhe akoma më keq, një pjesë e rekrutëve shqiptar të kohës, ose të rekrutuar me dhunë, ose dhe me vullnet, për çështje mbijetese, morën pjesë në formacionet luftarake bashkë me trupat italiane në territorin grek. Të gjitha këto u shoqëruan
me artikuj luftnëzitës në gazetën Tomori të kohës. Ma dje, një pjesë e artikullu shkruzve të kohës ishin personat të cilat më vonë ushtruan të drejta qeveritare në qeverinë e Enver Hoxhës. Dhe fakt tjetër është që një pjesë e parlamentareve shqiptarë, pavarësisht se parlamenti ishte parlament kuisling, artikuluan një retorik luftëzitëse kundër shtetit grek. Për disa dekada me radhë, as Shqipëria dhe as Greqia nuk bën përpjekje për të shfuqizuar ligjin e luftës. E para është viti 1947. Për herë të parë u mendua që ligji i luftës mund të abrogohej. Dhe atëre u evokua që modeli i heqjes e ligjit të luftës midis Greqisë dhe Bullgarisë të aplikohej si një rast edhe për Shqipërinë. Por në qoftë se do të nënshkruhej një traktat paqeje në 47-ën midis Shqipërisë dhe Greqisë, atëre automatikisht Shqipëria do të klasifikohej në vendet e mundura, çka nuk ishte në interesin e shtetit shqiptar dhe prandaj u la. Viti 1971, në prag dhe gjatë lidhjes së marrëdhënieve diplomatike, të dyja palët, edhe Tirana edhe Athina, edhe Athina edhe Tirana, menduan se ishte një rast për abrogimin e ligjit të luftës. Por as njëra palë, as pala tjetër guxuan të acenojnë heqjen e ligjit të luftës. Sepse ligji i luftës nuk ishte vetëm një çështje kaq e thjeshtë simpliste e shpallur nga njëra palë ose nga pala tjetër. Edhe pala greke e shpalli këtë në vitin 1940, disa muaj më vonë. Por ai krijon mundësinë heqja e ligjit të luftës, komunitetit çan të kërkoj njohjen e pronave të tij. Ai trembet Athina një lëvizje e të tillë. Kjo duket jetë pika më delikate e negociatave me spanjve. Çështja Çame përbën një fakt të padyshim historik dhe duhet diskutuar si i tillë. Çështja Çame nuk është një çështje unike në botë. Janë për mendimin tim dy elementë që duhen marrë parasysh. E para, bashkëpunimi masiv i popullsisë Çame, i popullsisë muslimane të Tesprotis me forcat pushtuese fashiste dhe naziste, si vije e përgjithshme politike e kohës, dhe e dyta, shpërngulja e tyre e detyruar pas mbarimit të luftës. Por, për mendimin tim, ky përbën një objekt studimi në nivel akademik dhe duhet marë si i tillë, madje duhet biseduar me përgjegjësi shkencore të plot, me dokumenta arkivore, por ajo që ka rëndësi për bisedën tonë të tanishme, është se formacionet të tila malinje nga e kaluara, të cilat agravojnë, politizohen, nuk i sjellin shërbim pozitiv diplomacisë. Ato janë objekt diskutimi midis studiusve, midis historianëve, dhe duhen diskutuar si të tila. Çamët ishin një grupim në Greqi, të cilët në vitet 1941 deri në vitin 1945 zgjodhën anën e gabuar. U doq dhe i njomi me të thatin. Unë kam folur me Çam në Shqipëri, gjithashtu kam marrë pjesë edhe në aktivitetet e tyre, ku kam kryer shumë intervista në vitin 2007. Kur i pyesja pse shkonin në gjykata, ata nuk ishin kundërshtuar as aktet katastrale në Igumenicë. Më vonë, mësova se një nga arsyet që nuk shkojnë në gjykata është shumë e thjeshtë, sepse do të humbin gjyqin. T'ju jap një shembull që ta kuptoni. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut nuk mund të përdoret, pasi kjo gjykatë në të shkuarën ka studiuar rastin e Çekoslovakisë dhe Sudetëve, i cili është një rast i njëjtë dhe nuk mund të shqyrtojë çështjet që i kanë rënjet e tyre përpara vitit 1952. Regjimi komunist në Shqipëri e quajti një kapitull të mbyllur çështjen Çame, duke marrë të mirëqen vendimin e gjykatës së Janinës të vitit 1948. Pas viteve 90, me ndryshimin e sistemeve politike, Greqia është kujdesur vazhdimisht që termi çamëri të mos përmendet e përrjedhoi të mos shtrohet për diskutim. Madje në takimin e fundit në Tiranë, krye diplomati grek Nikos Kodzias ka vendosur vijin e kuqe për çështjen Çame. Për politikën nuk ekziston kjo çështje, sepse për Republikën e Greqisë kjo çështje është e zgjidhur në gjykatë.
Pas luftës u bën një gjyq i madh në Janin, ku bënin pjesë drejtues të komunitetit. Madje këtë fakt e ka pranuar edhe Ramiz Alia. E kam takuar Ramiz Alin në shtëpinë e tij në Tiranë dhe më tha se kishte qenë antar i zyrës politike të Partisë së Punës për Çamët, më njëherë pas ngjarjeve. Gjithashtu më tha se për një kohë të gjatë udhëheqja shqiptare kishte pranuar se ajo që ndodhi në vitin 1948 në gjykatën e Janinës ishte një pjesë e mbyllur politikisht. Flasim për njerëz që kanë kryer veprime të cilat Greqia e konsideron politike, propagandë politike kundrejt Republikës së Greqisë. Mendoj se Greqia nuk ka pse të frikësohet nga këta njerëz. Dhe ju sjell edhe një tjetër shembullin se këta njerëz do të kishin mundësinë të drejtoheshin gjykatave. Mendoj se brezi 2 dhe i 3 i këtyre njerëzve interesohet më shumë për ta përdorur si çështje të hapur politikisht, në vend që të drejtoheshin gjykatave qoftë edhe për çështjen e pasurisë. Mendoj se nuk do të zgjidhet në asnjë tryezë mes Greqisë dhe Shqipërisë. Për Greqinë nuk ekziston kjo çështje. Është një fakt historik ajo që ndodhi me Çamët. Duhet dhe qeveria shqiptare në një moment të denoncojë forcat e bashkuara shqiptare, të cilat bashkë me italianët sulmuan Greqinë. Po flasim për luftën e Greqisë me Shqipërinë, por mos harrojmë që ka patur edhe një luftë të Shqipërisë me Greqinë, për të cilën nuk është shfuqizuar zyrtarisht. Me mënyrën se si e ngre çështjen Çamë pala shqiptare, nuk mund të zgjidhet një qytetar shqiptar të cili i shkruhet në pasaportën e tij se ka lindur në Çamëri, nuk mund të shkojë në Greqi, sepse nuk ekziston Çamëria në Greqi. Si vend lindje apo vend origjine nuk ekziston. Ka marrëveshje ndërkombëtare për toponimet. Dëgjoj shpesh ankesa që nuk mund të shkojë në Greqi të shohë vendin e prindërve edhe të gjyshërve. Por nëse pasaporta e tij shkruan Çamëri, nuk mund të shkojë. Kur të bëhen qytetar të Bashkimit Evropian, mund t'i drejtohen autoriteteve europiane të kërkojnë të drejtën. Duke e krahasuar edhe me Sudetët në Gjermani, ka një të shkuar në Europë ku çështjet e luftës së dytë botërore, të cilat tashmë janë të mbyllura, nuk mund të hapen më. Un e quaj krejtësisht të pavend retorikën shpeshherë irredentiste të disa krerëve të shoqatave, të cilat mbajnë peng marrëdhënien midis dy vendeve. E theksoj që në qovë se personat të ndryshme, individ të ndryshme nga popullësia muslimane, Çamë e Tesprotis, e quan vetën të cënuar në të drejtat ti pronësore, në mënyrë individuale, private, mund të drejtohet gjykatave për të rikuperuar të drejtat e tyre. Por ndërsa Çamërinë e konsideron një kapitull të mbyllur, Athina kërkon respektimin e të drejtave të minoritetit grek që jeton veçanërisht në jug të vendit. Kjo është një nga çështjet e rëndësishme për Greqinë, që është vendosur në tryezën e bisedimeve. Duhet ju kujtoj që politika kombëtare e regjimit komunist në Shqipëri për minoritetin grek ishte as më shumë, as më pak mirëmbajtja konservative e pakicës minoritare greke në Shqipërinë e jugut. Kjo do thoshte të mbahet një pakicë kombëtare e izoluar, pa lidhje me trungun am, të mbahen në shkollat në një nivel minimal të izoluara, me pedagog dhe mësues autodidakt, dhe të mbahet gjuha e tyre, siç e shikojmë në materialet arkivore, si një gjuhë e bastarduar. Natyrisht që atëherë deri tani kanë ndryshuar politikat, nuk është me ajo politik, por të vjen keq, që ndonjëherë apeli ose retorika politike e disa personave të caktuar të klasës politike shqiptare të kujton recidiva të tilla. Dhe kur them recidiva të tilla, në qoftë se do të shkoni në Gjirokastër ose më shumë në Sarandë, do shikoni dhe do dëgjoni shumë ankesa për të drejtat pronësore të njerëzve të veçantë të pakicës kombëtare greke. Dhe ka shumë ankesa gjithashtu për sjelljen arbitrare të pushtetit vendor. Dhe, po të shkojmë në Himar, ka një pjesë, një pakicë kombëtare, e cila identifikohet si pakicë kombëtare greke, ku qeveria qendrore, për fat të keq, të vjen keq do me thënë, që është sjellë me arbitraritet dhe me fotullek ndaj tyre. Madje, dhunimi i institucioneve të kultit, bilene ditë të shënuara të ortodoksisë dhe të krishterimit, krijon përshtypje negative, jo vetëm në komunitetin e popullsisë ortodokse, krijon probleme dhe shqetësime
të cilat nuk mund të mos ndikojnë edhe qeverinë e Athinës, po dhe krijojnë dhe probleme dhe një repulsion, si të thuash, në zyrat diplomatike të Brukselit. Mendoj se janë dy parametra. I pari është fakti që minoriteti grek po zvoglohet në numër, dhe kjo ka lidhje me fenomenin në jugun e Shqipërisë, ku të rinj gjithnjë më shumë jo vetëm minoritar, po braktisin vatrat e tyre, shkojnë ose në Tiranë ose jashtë vendit. Kur isha në muajin janar në Shqipëri, mësova faktin se vetëm në Gjirokastër kanë ikur vitin e fundit 6000 persona. Ka një hemorragji të popullsisë në këto zona dhe për këtë shqetësohet pala greke. Parametri tjetër ka të bëjë me ndërtimin e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Ka mjaftueshëm probleme. Këto vërejtje nuk bëhen vetëm nga pala greke, por edhe nga Komisioni Evropian, Këshilli i Evropës e të tjerë. Është një ndjeshmëri e madhe pas rënjes së regjimit komunist të bashkë me shumë shqiptar të tjerë minoritarë të shkuan në Greqi. Një pjesë e madhe e tyre kërkonte të kthehen atë dhe unë më. Më pas për një periudhë të gjatë u dobuan nga vatrat e tyre për sa i përket pasurive të tyre ose për sa i përket aktiviteteve ekonomike, qoftë edhe prania e forcave policore me mekanizma kundër minoritetit grek. Kjo krijon një ndjeshmëri shumë të madhe në Greqi. Kemi parë çfarë ka ndodhur në Himar kohët e fundit. Shoqëria greke ka ndjeshmëri ndaj këtyre veprimeve. Ka pasur shumë fenomene negative në Greqi, kur erdhën në fillim shqiptarët, por tashmë një pjesë e mirë e tyre janë integruar plotësisht në shoqërinë greke. Greqia përgjithsisht është një vend mikpritës tashmë, edhe për shqiptarët që punojnë e jetojnë në Greqi. Viti 1991, kur qindra mijëra shqiptarë vajtën në Greqi, ata nuk u priten si emigrantë të një vendi armik, u priten me mikpritjen tradicionale të një populli liridasës si që është populli grek. Viti 1996, kur u nënshkrua traktati i miqësisë midis dy vendeve, ky traktat nuk mund të nënshkruaj mbi një teren armiqësor dhe hostil. Dhe ajo që ka më shumë rëndësi, se tani, në këtë periudhë, në vitin 2018, mijëra shqiptar kanë fituar shtetësinë greke. Mijëra shqiptar si shtetas grek, studiojnë në universitetet më të mirat e Evropës dhe përfitojnë nga fondet komunitare si shtetas grek. Këta janë investimi më i mirë, si për vendin e origjinës për Shqipërinë, ashtu dhe për vendin e pritjes për Greqinë. Mijëra shqiptarë në Greqi kanë depozita bankare, kanë pasuri të tundshme dhe të patundshme, dhe asnjë prej tyre, asnjë nuk mendon se pasuria tyre është pasuri armike. Tirana ka kryer reformat thelbësore e tani pret çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Por zgjidhja e mosmarrveshjeve me fqinjit duket se ka jo pak pesh në vendimin që do të marrë Brukseli. Cili është ndikimi i Greqisë në rrugëtimin e Shqipërisë drejt integrimit? Rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian është në duart e popullit shqiptar. Dhe për këtë populli shqiptar dhe klasa politike e Shqipërisë duhet të zgjidhë për mendimin tim tre detyra themelore. Detyra e parë është lufta kundër korrupsionit. Detyra e dytë është forcimi i institucioneve demokratike në Shqipëri, pra i shtetit ligjor, dhe e treta është lufta kundër varfërisë së skajshme të shqiptarëve. Në këtë rrugë Greqia ka qenë edhe mbetet aleat i shtetit shqiptar. Mjafton të përmend dy data. Viti 2012, liberalizimi i vizave, Greqia ishte totalisht pozitive për liberalizimin e vizave për shtetas i shqiptar, për ball skepticizmi të vendeve nordike dhe evropiane, dhe viti 2014, kur Shqipëria fitoi statusin e vendit kandidat, atëre Greqia ushtronte presidencën e radhës në Këshillin e Evropës. Negociatat e vështira për të dhënë zgjidhje problemeve të trashëguara në 70 vitet e fundit do të vullosen nga dy kryeministrat. Në vizitën e pritshme në Tiranë, Alexis Tsipras pritet të hedhë firmën së bashku me Edi Ramën në dokumentin e partneritetit strategjik. Afto ekzertate apo tin Kjo varet nga përgatitjet që duhen bërë deri në takim. Nuk kam informacion për këtë gjë. Duhet përgatitje shumë e mirë. Përveç faktit se ka pasur një retorikë kohët e fundit, e di që nga pala shqiptare ka për qëllim të mos ketë pengesa në fazën e negociatave me Bashkimin Evropian. Greqia do të mbetet tek disa çështje si përmirësimi i pozitave të minoritetit grek, si dhe çështjet pa zgjidhura që kanë të bëjnë me të dyja vendet.
Nuk dihet se kur do të bëhet kjo vizitë. Vizita do të kryhet sapo të japin dritën jeshile dy ministrat e jashtëm pasi të kenë gjetur dakordsinë në bisedimet mes tyre e pasi të kenë dhënë rezultate konkrete edhe takimi dy kryeministrave të na sjell një marrëveshje të re. Më shumë se një strategji e fqinjësisë së mirë, që mund të sjell edhe përfitim politik, ku secila palë do të mbrojë interesat e saj kombëtare. Ajo që mbetet e rëndësishme është një marrëveshje në të mirë të dy popujve. Një kapitull i ri për integrimin e të gjithë emigrantëve shqiptarë në Greqi, në punësim, pensione, shtetësi e të drejta të barabarta, lehtësi në procedurat burokratike në zyrat e shtetit grek, si dhe mësimin e gjuhës shqipe. Një hap që ndoshta mund të quhet i plot pas 27 vjetësh bashkëjetesë.